الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Falënderimet, adhurimet i takojnë vetëm Allahut, Zotit të gjithësisë. Mëshira e Allahut qoftë përmbi të gjithë ju të dashur që jeni këtu sot bashkë. E falënderojmë Zotin që na e mundësoi bashkimin në ditën e xhumasë. Që është një ditë e veçantë, ditë e hajrit, ditë e mëshirës, ditë e rahmetit, për gjithë ata që marrin pjesë në ta. Allahu të na falë dhe të na mëshirojë, inshallah. Qoftë se mani men në xhumanë e kalume, folëm për diçka shumë të rëndësishme, Wa alaikum selam. Për cilën njani prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thoshte më ka porositur i dashuri im, domethënë pejgamberi alaihi salam, që të jem i kujdesshëm ndaj Zotit xhele xhelaluhu, ndaj adhurimeve, ashtu sikur jam në publik, edhe ashtu sikur jam në vetmi. Ndërsa sot, nja dy minuta, thash, t'i shfrytëzojmë para se të thirret ezani, po ky sahabe, tha, më ka porositur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që t'i bëj mirë atij njeriu i cili nuk më ban mirë mu. Sigurisht kjo është prej moraleve të larta. Pra kur themi për këtë cilësi, kjo nuk është për gjithë njerëzit. Kjo është për ata të cilët kanë moral të lartë. Pra secili që e merr këtë moral, sigurisht, sytë e atij nuk shofin afër, por shofin larg. Pra t'i bëj mirë atij që më bën keq. Dhe tha, ta respektoj atë që nuk më respekton mu. Ta fal, alejkum selam, ta fal atë njeri i cili nuk më fal mu. Këta janë punë të mëdhaja, nuk janë për njerëzit e ngushtë. Që vi bëhet copësh aty, për një gja të vogël, nuk e fal, nuk e bën hallall. Moralet e larta e kërkojnë këtë gja. Pra që ti të jesh tolerant i madh. Edhe po të shofësh, pse duhet me qenë ti kështu? E para se ti e ndjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe ai ishte njeri si ne, por morale të larta. E dyta, ti ke për qëllim me fitu xhenetin. E zakonisht xheneti fitohet edhe me gjana të vogla, por sa i përket këtij lloji të moraleve, xhenetin e ke të hapë. Për shembull, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i garantoj tha një vend mes xhenetit atij që ndalohet nga dy gjana. E para, nga imoraliteti. Imoraliteti është shumë tërheqës. Për pak gja këtu në dynja. Dhe ai që largohet nga imoraliteti, dhe tha largohet, tërhiqet nga e drejta e tij. Domethanë, i kanë hy n'hak, edhe tha dhe ja kom ba hallall. Pse? Tjetër gja synoj un. Wa alaikum selam. Tjetër gja synoj un, thotë. Unë e kom rrugën e gjatë. Unë synoj xhenetin. Ndodhi një herë, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, U realizua një shpifje e madhe. Për njënën nga bashkëshortet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam. Pra, të organizojsh shpifje në kohën tonë për imoralitet është gjë normale. Po, po, e pash, i tha, i thash. Domethënë, ngarkohesh nja nja 5-60 herë në ditë. Se nuk e qu për asnjë gjo. Ai tha, edhe në këtë shpifje, murën pjesë shumë njerëz. U angazhuan. Domethënë, e besuan. Njoni nga ata që mori pjesë, ishte një person që përfitonte nga ndihmat ushqimore që i dërgonte Ebu Bekri. Allahu e mëshiroftë. Dhe kur doli fjala, edhe thanë është angazhu filoni, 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 edhe ky hallexhiu. Po, tha, do të jetë me të vërtetë imoralitet për atë gru. Edhe Ebu Bekri e mori vesh se me se masi e ndihmonte gjithmonë, Tha, dhe ti ke marrë pjesë me këtë shpi, me, e ke besu këtë shpifje? E ke përçu këtë shpifje? Po, i tha. Tha, se ti jem gjallë, tha, nuk të ndihmoj ma. Në këtë moment ka zbrit një ajet i Kuranit. Tha, disa nga ju, thotë Allahu xhele xhelaluhu, të cilët japin kur janë namaz, japin kur janë ruku, japin kur janë shtrirë. Edhe Allahu jua pranon, tha. Dhe Allahu këta, tha, i fal dy herë. Ju, tha, a nuk dëshironi që Allahu t'ju falë dy herë? Dhe Ebu Bekri, Allahu e mëshiroftë, tha, o Zot, edhe unë dëshiroj që të më falësh dy herë. Vëllai tha se ti jem gjallë, filonit do t'i jap, do t'i bëj mirë. Pra e fali, edhe tha që do t'i bëj mirë se ti jem gjallë. Pse, a ka ndonjë prej jush, kur tërhiqet nga e drejta e tij që Allahu xhele xhelaluhu të mos e fali dy herë, të mos e mëshirojë dy herë, Alejkum selam. Ama mos harro, se një nga vlerat më të vogla kur ti ja fal filonit, është një variant tjetër, i lehtë fare ky, më i paktë. E lamë këta me të falë Zoti dy herë, a dini ç'do me thonë. S'ke vend tjetër mo, vetëm xhenetin. Ja, vetëm xhenetin, me të falë Allahu xhele xhelaluhu dy herë. Po, mund të bishni edhe ti në të njëjtën rrethanë që me, me ju kërku falje njerëzve për shkakun e një gabimi që ke ba. Alejkum selam. Apo për shkakun se si ke hy n'hak një personi tjetër, edhe ai thot, po, a ishe nga ata ti që ja fale, po, edhe unë do ta fal ty. Pra një lloj kompensimi që është e pamundme. Ndodhi këtu që dy persona, burrë dhe gru, i përplas makina. Alejkum selam. I përplasi makina dhe këta e falën atë shoferin, a me dash e pa dash e po, i thanë ne e kemi mbyllë këtë çështje, e kemi ba hallall. Dhe kjo është gja e madhe në fakt, për arsye se është edhe ajo pjesa e parë që nuk ka desh me e ba me dashje, po kajherë gjykimi tek Allahu do të bëhet sikur e ke ba me dashje. Për shkak të gabimeve që ti ban. Në qoftë se e mani men, ju thashë një xhuma këtu, kur po diskutojshim shtypjen atyre dy fëmijëve në rrugë, nga një i dehur. Meti dy fëmijë, duke qenë i dehur. E unë ju thash ju, më përpara thash shkoj e marr atë babën atyre fëmijëve. I thamë, a ke alkool në shpi? Te a pi alkool? Vetë, po, thote. Po në shpi e ke alkoolin? Po, thote. Shiko? Edhe ti je mytës i fëmijëve. Se je pajtu me i të keqe. Wa alaikum salam. Edhe mas, mas disa mujsh, djali i këtyre prindërve që ja falën këtyre, shtypi i njeri në rrugë, e myti n'vend. Edhe çohet edhe ne ta kemi falë, thot. Edhe ai i dehur kishte qenë që i doli përpara këtij. Pra, edhe këtu në dynja ka hajër të madh. Kompensimi i faljes. Pra, pajisu me morale të larta. Tha, i cili më ka ba keq mu, unë do t'i bëj mirë atij. Wa alaikum salam. Unë do t'i bëj mirë atij. Vëllai, kjo nuk ka peshore. Por kjo do burrni. Kjo do burra që kanë zemër të madhe. Kjo do burra që kanë iman, kanë besim të madh tek Allahu xhele xhelaluhu. Ja, bismillah, s'ja fal, e drejta jote është. Pra, ai i cili thot tërhiqet nga e drejta, kur ka hakun e vet për të marrë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, unë i siguroj një vend në xhennet. Besoj se do t'ju ketë ndodhë. Po edhe kur t'ju ndodhi, Hapeni zemrën se ka Allahu xhele xhelaluhu do të gjeni mëshirë të madhe. Rahmet të madh, vallahi. Po unë s'mund t'ja fal o hoxhë, thot njoni prej jush, mos ja fal. Pra e drejta jote është e drejta jote, që do ta kërkojsh atë. Një njeri vjen dhe e kap për fyti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot më jep nima. Edhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mbushni tha devet e këtij njeriu. Jepni tha, ça të ketë nga rezervat e drithit. Edhe ja mushën. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a je i knaq? Shumë i knaq tha. Po unë tha, a kam naj hak ndaj teje? Se këta s'ta kisha borxh. Me fut dorën në fyt, me më kap për xhaketë këtu. Ke ardh si njeri, me kërku, kërko si njeri. Ai tha, unë e di një gjo, i tha, që i dërgumi i Zotit tha të keqen, tha, nuk e kërkon me të keqe. Domethënë, hakun e vet, i dërgumi i Zotit nuk e kërkon. Tha, shko se je i lirë, ta kom ba hallall. Ja mushi devet me ushqim, edhe shokët i thanë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po si kështu? Edhe durt në fyt, edhe t'i mushësh ato devet plot. Kështu tha se ky është dini jonë. Pra me ja fal, me ja ba hallall, sido që të jetë, pse do të kesh gradë të madhe tek Allahu xhele xhelaluhu. Po kjo do burrni. Kjo do burrni. Në qoftë se të përzihen mes të kalamajt, gratë, burrat, shokët, miqtë, bjeri, sakatoje, të ka marru, u çudit bota, po shkrujnë gazetat. Nuk mund hezësh. Nuk mund hezësh. Për çfarë duhet? Bismillah, vendos, hajri kësaj, është kështu. Vendoset me atë peshoren që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe s'ka ma majtas e djathtas. Një vendos, ene vallaj, hajër ka për të dalë, kujtdo që t'i ndodhi, hajrin do të ketë. A do punë, do punë. Se mas pari të vjen ai mallkumi, edhe e dini mo, se si të sytë të ke, ke veshi. U shkatrove, thot, u dëmtove, u fike, u marrove, u përule, s'u ndalshin shokë. Vjen ta bën një thes, aty ke veshi, edhe detyrohesh, me thënë, po jo, nuk është kështu. Mbylli vesht, mbylli rrugën këtij, mbylli dhe atyre njerëzve të tjerë, edhe bismillah, vallaj, hajër ka për të dalë. O vëllezër do bëjmë lutje, inshallah, bashkë sot. Pse gjyshja e dy nipërve apo dy xhematit tonë, Armandit dhe Klajdit, ka kalu prej kësaj jete, ne të dy këto nipërit i kemi në xhematin tonë, ajo quhet nanë Nurie, Allahu e mëshiroftë, inshallah, kaloi prej kësaj jete në banesën e varrit, i çojmë durt Allahut me lutje që ta mëshirojë atë, Po të mëshirojë edhe të gjithë ne, inshallah, po dhe ata të dashurit tonë të përfitojnë, inshallah, nga kjo lutje, që t'i fali Zoti xhenetin, dhe kështu, inshallah, kemi ba dhe një ditë pune, apo një lutje, apo kemi harxhu i frem për dikon, që i ditë do të harxhojnë edhe për ne. Edhe do të na duhet shumë. Pse ne masi të kalojmë prej kësaj jete, s'mund i mbledhim njerëzit që me bo lutje për ne. Ama mos harroni se këtë lutje Allahu do ta kompensojë. Çdo frem që harxhojmë bashkë këtu, pri tjetër, pri non tjetër, pri bab tjetër, vallaj Allahu xhele xhelaluhu do të na e kompensojë, po sa? 700 fish. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. O i madhi Allah, lutjet e mia shkojnë sot për nënë Nurien, e kaluar prej kësaj jete në banesën e varrit, të lutem mëshiroje, të lutem zgjeroja varrin dhe bëje nga bahçet e xhenetit. Ndriçoja fytyrën përpara madhërisë tënde, lehtësoja llogarinë, shtoja të mirat, fshije çdo të keqe dhe jepja librin në krahun e djathtë ja Rabbel Alemin. Edhe në momentet e vështira kur do të kalojnë në urën e siratit, mëshiroje, ndihmoje ja Rabbel Alemin. Shuja etjen me burimin e Keutherit. O Allah, strehoje nën hijen e arshit tënd. O Allah, mëshiroje dhe bashkoje në xhenet, së bashku me gjithë nanat besimtare, ndaj të cilëve e ke ndalu hidhrimin tënd dhe e ke ba pjesë xhenetit. O Allah, unë të lutem edhe për gjithë çka ka lanë përmbrapa ajo nanë, merri nën kujdesin tënd, qetësoju zemrat, përgëzoji me të mira mas kësaj, mëshiroji, vazhdoja jetën me iman, me besim, me mirësi dhe begati, ja Rabbil Alemin. O Allah, na fal, na mëshiro dhe të gjithë ne, po na mëshiro dhe të gjithë dashurit tonë që na kanë kalu prej kësaj jete, jepu xhenetin e lartë, ja Rabbil Alemin. Për gjithçka të lutem, na e prano, o i madhi Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alal mursalin velhamdulillahi rabbil alamin. Allahu i dhashtë xhenetin e lartë inshallah.